Tursakët e Teuta Basket, përfaqësuesit e basketbollit të qytetit, kanë vijuar marshimin e tyre të rallës me fitore, duke mundur mbrëmjen e djeshme në pallatin e sportit Ramazan Njala Partizanin, duke vazhduar kështu të qëndrojnë në krye të tabelës. Superliga e basketbollit të meshkujve startoi dje fazën e dytë, ku zhvilluan ndeshjet e javës së 11. Asnjë surprizë nuk ka pasur në këto sfida, ku ekipi vendas Teuta Basket fitoi ndeshjen. Skuadra këtë e bëri përballë Partizanit me shifra 89-81. Në tërësi, ishte një ndeshje që ka folur në favor të dursakve, që kanë arritur të fitojnë përballë skuadrës së Partizanit. Sfida nisi mirë për djemtë e Partizanit, të cilët shumë shpejt shkëputën 7-13, por vetëm kaq, sepse Teuta reagoi mirë dhe brenda disa minutave e rikthen situatën në favorin e saj. Në fillimin e periodës së dytë, bregdetarët luajtën sërish me të njëjtin ritëm, thellojnë rezultatin dhe administrojnë mirë situatën, si në sulm ashtu dhe në mbrojtje. Në fundin e pjesës së parë bie në sy loja shumë e mirë e Pakic për Teutën, i cili me 3 pikshat në seri rikuperon dhe shërbimet e lojtarëve të ekipit, bën që dursakët të shkojnë në plus 11 pikë, pikërisht 45-34. Pas pushimit, Partizani kërkon të reagoj, por Teuta nuk lëshon as pak ritmin e saj, dhe Partizani ka shenja nervozizmi, si në fush, ashtu dhe në pankin. 10 minutë që i fundit ishte i bukur, Partizani futet me vendosshmëri që në fillim dhe pavarësisht disa avantajit rikuperon, beson dhe kur duhet më pak se një minut nga fundi, diferenca është 3 pikë. 82-79, dhe tu shfaqet edhe njëherë Pakic, i cili me 3 pikë mbyll gjithçka në favor të Teutës, e cila vazhdon të qëndrojë në krye të tabelës. Presidenti i Teuta Basket, Arçile Gorea, në fund të kësaj ndeshje, në një prononcim të detajuar për mediat, u shpreh se ndonse kjo ishte një ndeshje e vështirë, djemtë arritën të fitonin. Gorea gjithashtu ndal edhe në problematikat me të cilat përballet sot basketbolli shqiptar, duke bërë madje edhe një apel. Kjo ndeshje e vështirë. Ekipi Teutës përjetoi situatën e kaluar në Kupën e Republikës, ku ndodh një herë në qindra vjet. Ata dhe presidenti njërë ka ndodh në gjithë jetë në time sportive. Por, e kemi ekipin më të mirë, kemi trenirin më të mirë, kemi aspiratat të mbështetura në ndershmërinë e punës tonë. Dhe si që jam shprehur dhe në media, federata po bën një lojë jo të ndershme me ekipin e Teutës. Ne nuk kemi hajdut lojtarësh, nuk kemi sahan lëpirës, nuk kemi njerëz pa personalitet që kemi precedentin e inferiorit. Me kë i krahasoni këto komente, le të themi? Komentet janë të thjeshta. Këtë gjithë njerëzit që të gjojnë intervjisën e kuptojnë. Ne nuk jemi inferior. Ne jemi arrivajs. Ne detyrat që i vim vetës, i zbatojmë. Por, ne e kemi kërkuar dhe kërkojmë prapë. Basketbolli duhet këtë regula loje. Dhe basketbolli duhet menezhohet nga njerëz që kanë kontribuar për basketbollin dhe këtë monumentë që quhet basketbolli shqiptar, të kenë kontributin e vetë. Ne do punojmë që titulli të vinë dorës. Faktorët që kemi kundra, do t'i vinë gishtin kokës, sepse kundrështia atyre ka shumë probleme. Dhe në qofë se nuk duon që këto probleme t'jenë pjesë e kampionatit kombëtar të basketbolit, le t'i lejmë basketbolistët, luajmë basketbol. Dhe t'heqin dorë nga pisat e manipulimeve. Përse i përket në ishe sanshme nuk mund të them. Përveç që e kemi lënë që arbitrat duhet hidhen shartë. Dhe në Federatën Shqiptare të Basketbolit, ka njerëz, janë të ralla fjalet e fjalorit shqiptare për t'i përkuvizuar, po ka njerëz që nuk e duan basketbolin shqiptare. Dhe mendojnë që kjo është një habitat ku ata më nxjerrin përfitime. Apeli im është hiqni duart e pista nga basketbolli. Lejeni basketbollit njerëzve që luajnë basketboll, lejeni basketbollit njerëzve që krijuan traditën e basketbollit shqiptar. Mos u boni
prall e kësaj historie. Ndërsa, trajneri i ekipit të Teutës u shpreh rreth ndeshjes së sotme, planeve të skuadrës për të ardhmen dhe blerjet e reja në klub. First very important for us. Është vërtet që në periudhën e fundit të çaluam pak, si ndeshim me Vllaznin. Ndeshim me Vllaznin e kishim ndeshjen në xhep, po na ndodhën një 2-3 gjëra që nuk i kishim parashikuar dhe shkoi si shkoi ndeshja. Për ndeshjen me Partizanin nuk kishim komplet ekipin në formë, pasi dy nga organizatorët e ekipit Griffin Reim dhe Ili Pasha janë të dëmtuar, kështu që nuk e kishim të gjithë ekipin të gatshëm dhe kjo na boni që të luajnë dy organizatorët e tjerë luajnë gjatë gjithë kohës. Shumë e vështirë për të ardhur prapë në psikologjinë e dur pas asaj humbje të thellë. Që pësuam me Vllaznin, po ja dolëm dhe fituam këtë ndeshje. I know it's bad, I'm after maybe is that first time and this is an hard loser. Për këtë asaj ndeshje, dua ta harroj, është ndeshje jashtëzakonisht shumë e keqe nga ana jonë. Kishim një avantazh për 30 minutash në skuadrën ime punonte si orë, pastaj ora ngeci dhe patëm disa probleme. Era parë në historinë time të basketbollit si lojtar gjithashtu si trajner që më ndodhin këto lloj gjërash. Është shumë ndjej shumë keqardhje për këtë gjë, por e kaluar. But this is American new guys going before 2-3 days. Për sa i përket lojtarëve të ri amerikanët që kemi bërë afrim në janar, nuk është se ai din të plota taktikat që neve kemi në ekip pasi i kisha afruar ditët e fundit dhe nuk ka pasur mundësi të mësoj që të gjitha. Nuk du të aktivizoj vetëm 2-3 minuta, sepse e shoh si lojtar shumë të domosdoshëm për ekipin tonë. Dhe pas të ndeshjes kemi 2 javë tjera pushim dhe është një kohë mjaftueshme që ai të mësoj se si funksionojnë gjërat në ekip dhe të gjitha skemat. Dhe kështu që dihet lojë.